Horoskopi ditor e diel 31 mars 2024. Dashi, jeta në çift do të eci më së miri gjatë kësaj dite. Mirëqenia dhe harmonia do të mbizotrojnë gjatë gjithë kohës, kështu që mos u shqetësoni për asgjë. Beqarët do të kenë komunikimin si pikën e tyre më të fortë dhe do të arrijnë të tërheqin pas vetes shumë persona. Në planin financiar mund të kryeni edhe ndonjë transakcion, duke qenë se situata do të jetë e qëndrueshme. Demi. Ndikimi planetëve do të jetë mjaft pozitiv sot. Do të ndiheni mjaft mirë në krahët e atij që dashuroni dhe çdo gjë do të shkojë ashtu si ju e keni ëndëruar prej kohësh. Beqarët do të jenë të vendosur të gjejnë një person për ta pasur në krah dhe do të arrijnë qëllimin. Financat duhet i menaxhoni me sa më shumë aturi dhe kujdes, sidomos sot që do të jetë një ditë me të vërtetë e vështirë. Binjakët. Dita e sotme do të jetë mrekullueshme dhe e mbushur me çaste të lumtura. Çdo gjë do të shkojë për mrekulli, kështu që shfrytëzoni çdo mundësi. Për beqarët, mundësitë për takime do të shtohen edhe më shumë. Ka shumë mundësi të gjeni personin e duhur. Situata financiare do të konsolidohet mjaft mirë. Do të jeni të kujdesshëm me çdo shpenzim apo investim. Gaforia. Edhe pse nuk do të jeni në humorin e dur, marrëdhënia në çift do të jetë e qëndrueshme në ditën e sotme. Do të kuptoheni me ato që keni në krah dhe nuk do të keni debate të forta. Beqarët do t'i neglizhojnë ftesat që do t'ju bëhen dhe do të mbeten në të njëjtën gjendje që ishin më parë. Investimet e mëdha duhen shmangur patjetër. Të ardhurat nuk janë në gjendjen e tyre më të mirë. Luani. Ditë goxha e turbull do të jetë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Asgjë nuk do të shkojë si e kishit menduar, kështu që matini mirë fjalët. Beqarët do të mbyllen në vetvete dhe nuk do të shfrytëzojnë aq sa duhet mundësitë që do t'ju jepen për takime. Në planin financiar ka rrezik që gjërat të mos ecin si duhet. Bëni kujdes me çdo shpenzim që do të kryeni. Virgjëresha. Bëni deklarata dashurie sot dhe do e shihni që ambienti në çift do të përmirësohet ndjeshëm dhe do të nxehet më tepër. Partneri do të jetë gjatë gjithë kohës në humor dhe gati të plotësojë dëshirat. Beqarët do të lodhen kot më kot së kërkuari dashurinë. Nuk është koha e duhur. Perspektivat financiare janë të mira, megjithatë, nuk duhen kryer shpenzime të pamenduara. Peshorja. Të dashuruarit do të kenë her pasere debate të forta. Këto janë gjëra normale në një lidhje. Mjafton që të mos e teproni. Beqarët do të fillojnë një punë të re dhe në atë mjedis do të takojnë një person shumë të veçantë. Kujdes, mos hithni asnjë hap të nxituar. Financat do të jenë delikate. Përveç shpenzimeve të domosdoshme nuk duhet të kryeni asgjë tjetër. Akrepi. Yjet do të ndikojnë pa ma sot në jetën tuaj në çift dhe marrëdhënia me partnerin do të fillojë të konsolidohet edhe më tepër. Do të ndiheni mirë dhe të qetë. Beqarët duhet të mos i japin askujt fjalën, edhe sikur personat që do të takojnë të jenë mbreslënës. Financat do të jenë goxha të qëndrueshme. Nuk pritet asnjë problem apo vështirësi në këtë sektor. Shigjetari. Do të jeni shumë të duruar me partnerin tuaj sot dhe do të tregoheni të kuptueshëm kur ai do të thotë edhe ndonjë gjë që nuk ju pëlqen. Beqarët nuk do të jenë as pak në humor dhe nuk do e kërkojnë personin e duhur. Gjërat do të mbeten ashtu si ishin. Në planin financiar mos bëni çmenduri nëse nuk doni që të ardhurat të marrin të tatë pjetën. Bricjapi. Nëse i merrni gjërat shtruar dhe e lini paksa pas dore partnerin tuaj, situata edhe mund të ndërlikohet. Ai do të ketë me të vërtetë nevojë për mbështetjen tuaj. Beqarët do të ndihen mirë me lirinë që kanë dhe nuk do të kërkojnë dashurinë. Në planin financiar do të jeni të detyruar të merrni masa ekstreme, sepse përndryshe situata mund t'ju dalë edhe jashtë kontrollit. Ujori.
Mos bëni asgjë me nxitim në jetën tuaj në çift, nëse nuk doni që më vonë të pendoheni. Flisni qetësisht dhe mundohuni shumë herë përpara se të merrni ndonjë vendim. Beqarët do të takojnë më në fund shpirtin e tyre binjak, por duhet të presin edhe pa kohë përpara se të fillojnë një lidhje. Financa do të jenë dal nga dal duke u përmirësuar. Do të ndiheni më mirë. Peshqit. Jeta juaj në çift nuk do të jetë në periudhën më të mirë të mundshme në ditën e sotme. Do të keni her pasere edhe konflikte me atë që keni në krah. Beqarët ka shumë mundësi që të gjenë personin që do t'ju përshtatet në çdo pikë dhe do të ndihen të plotësuar. Financat duhen pasur më shumë në vëmendje. Do t'ju duhet të kryeni disa shpenzime të konsiderueshme, kështu që hiqni dorë nga ndonjë shpenzim tjetër.